Nuk ishte lëmbra, nuk e nuk e sa bekuar janë këto punë pastor. Tani problemi është nëse ne nuk i lëm rall njëri tjetrit në komunikim me njëri tjetrin, atëherë unë mendoj martesa ka kaluar në një krizë që shumë herë njerëzit gjëja e parë që mendojnë është divorci. Po pra, shkoj direkt te kapi final. Ka dhe nga ato rastet pastor që thon të bëjmë një fëmijë se na bashkon fëmia dhe na e përmirëson jetën. Kjo është akoma edhe më e gabuar. Kjo është rasti më i miran që mund t'i ket, mund t'i ofrohet një çiftit. Për arsye se në një vend konfliktual ti sill një krijesë të perëndisë që s'ka asnjë lidhje me konfliktet e kësaj bote dhe gjithashtu me konfliktin e kësaj familje, ti e sill duke arritur në familje dhe unë mendoj këto gjëra i rrisin fëmijët në trauma të jashtëzakonshme. Nuk është zgjidhje fëmija. Unë mendoj zgjidhja është dashuria. Dhe mbi të gjitha unë mendoj zgjidhja është perëndia. Përse vërtet, Anora, pa dashur të paragjykoj, mos ndoshta duhet një farë kapaciteti për të logjikuar në një moment të vështirë në një marrëdhënie në çift dhe për të marrë vendimi që tani, okay, duhet shkuar tek një terapist të dy bashkë. Patjetër që partneri duhet të kenë një informacion dhe një background që ato të trokasin dhe të kërkojnë ndihmën e duhur të specializuar, por ndonjëherë edhe vetë familjarët ose rrethi shoqëror mund t'i orientojnë nëse e shikojnë që marrëdhënia është deficitare situatë, është me probleme, ka realisht probleme aty, por e rëndësishme është që përpara në momentin që çifti e kupton që ka një problem, ata të jenë si të thuash të ndërgjegjësuar që problemi ekziston, sepse çiftet vazhdojnë të jetojnë vite të tëra me njëri tjetrin duke u mbyllur në problemet e tyre dhe ndonjëherë në çdo lloj situate të ndryshme jetësore që aktivizohet, ata rikthehen përsëri te ato problemet dhe mbyllen brenda atij rrethi vicioz dhe nuk kanë zgjidhje. Prandaj terapia ose edhe kur shkojnë tek pastori në kirkë, çfarë do lloj, sepse çifti mund të zgjidhë mënyrën e tij se si ta zgjidhë problemin, por terapia është gjithmonë një mënyrë efikase, një mënyrë e cila ka teknika dhe metoda të ndryshme të suksesshme që ndërhyjnë direkt. Anora, mund ta tregosh në një rast pa përmendur emra natyrisht, ta rastet e suksesseve. Aq më tepër pastaj nëse një çift shqiptar për ta kuptuar më mirë ndoshta, po që ka funksionuar. Shiko, rastet janë nga më të ndryshme. Nëse domethënë do të citoja një çift, aty ka problematika nga më të ndryshmet. E para që çfarë i çon çiftet në terapi dhe në konflikt, i çon mosbesimi, dyshimi dhe mendimi se partneri po tradhton dhe mungesa e komunikimit që është shumë e rëndësishme. Këto janë tre komponentët shumë kryesor në gjithë problemet që bashkëshoqërohen më pas. Dhe sa zgjat një terapi e tillë për shembull, për këto për të zgjidhur këto probleme zakonisht. Ka një manual sa mund të zgjati terapia, por asnjëherë nuk mund të themi që terapia mund të jetë e suksesshme dhe mund të ndërpritet sepse çifti e ka zgjidhur problemin dhe është rindërtuar tashmë marrëdhënia dhe po funksionon në mënyrë të shëndetshme. Por mund të zgjasë edhe gjatë, por mund edhe të ndërpritet sepse nuk ka sukses dhe partnerët e kuptojnë që nuk ka zgjidhje reale. Dhe mund të shkojnë te drejt divorcit, por çfarë është e rëndësishme që ne duhet ta implementojmë në kulturën tonë, që çiftet, edhe pse duhet të shkojnë dhe ndonjëherë është dhe e natyrshme të shkojnë në divorc, të ndahemi në mënyrë miqësore, sidomos kur kemi fëmijë, të ndahemi në mënyrë të paqet, që komunikimi të mbetet, që të përshëndetemi në mënyrë njerëzore mbi të gjitha, sepse në të fund të fundit neve bashortin e zgjedhim për një periudhë të caktuar jete, ai nuk kemi lidhje gjaku me të, por e rëndësishme është të mbetet respekti në këtë marrëdhënie, sidomos kur ka fëmijë, sepse fëmijët e përjetojnë shumë më keq divorcin se sa vetë prindit. Dhe shpesh herë ndjehen fajtor për divorcin. Këtu më duhet të mos ndajë të njëjtin mendim, sepse unë nuk besoj që burri apo gruaja duhet zgjidhet për një kohë të caktuar. Shiko, është bërë një studim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në studimin që është bërë ishte, domethënë, pse ka kaq shumë divorce. Dhe një nga arsyet më të mëdha që ose ndoshta arsyeja kryesore ishte sepse deri nga mosha, domethënë jo nga mosha, se mund të caktoj, por deri në moshën 18 vjeç, një djalë apo një vajzë mesatarisht kishte kryer marrëdhënie seksuale me 4.2 njerëz. Pra, nëse ishte vajzë me burra apo nëse ishte djalë me vajzë. Para se të ishte majoran. Dhe ky ishte një problem shumë i madh. Ishte problem shumë i madh sepse që në gjenezë, kur ata kanë filluar, kanë kërkuar dhe ata kërkojnë e kërkojnë dhe vjen puna, ti gjen personin që mendon tani e gjeta.
Mirë po brenda, ti ke që në fillim, ti ke mbjell divorcin, sepse kur ti I shtyrur drejt partnerëve të shumt, ti ke mbjell veta, brenda vetës divorcin, sepse s'ke arrit akoma të gjesh rahat me veten tënde, unë kam, nuk është se s'ke gjetë rahat me tjetrin. Dhe unë mendoj personalisht, Perëndia nuk zgjidh keq. Tani kur them që Perëndia nuk zgjidh keq, secili këtu është I papërsëritshëm. E keni vënë re? Shenja e gishtit është e papërsëritshme. Pra Perëndia ka krijuar secili në mënyrë individuale. Që do të thotë, unë nëse jam I martuar me Lulin, unë nuk mund të kërkoj që tek Luli të gjej veten time.